Detajerna i lidhje të drejtë për drejtën nga Austria, kemi ekspertin e sigurisë kibernetike Besmir Semanaj. Përshëndetje Besmir, nëse po dëgjohemi. Faleminderit shumë për kohën që gjetët ishe pjesë e Live. Faleminderit nga na juar për ftesën. Atëherë Besmir, së fundmi edhe Bashkimi Evropian ka gjobitur TikTok-un pra me 368 milion dollar për gabime të supozuara në mënyrën se si kujdeset për të dhënat personale të fëmijëve. Na trego pra fillimisht se sa është i rrezikshëm kjo aplikacion, e sidomos për fëmijët. Atëherë duhet kemi parasysh që TikTok është një kompani me investitor nga shteti i Kinës, pra me investitor kinez, dhe gjithmonë ka qenë pikpytja dhe dyshimi se si dhënat e qytetarëve trajtohen dhe si ruhen dhe nëse këto dhëna kalojnë për përdorim tek agjenci shtetërore kineze apo jo. Aktualisht TikTok-u serverat i mban në Dubai, pra nuk i ka të vendosura në Kinë, por nga ana tjetër shumë hetime kanë treguar që kemi pasur keq përdorim dënash, sidomos tek pjesa e llogarive të hapura nga të miturit, ku politikat e vendosura nga TikTok-u nuk janë zbatuar ashtu siç duhet dhe këtyre akanteve ju ka dalë dhe content pra materialet të cilat kanë qenë të programuar ose të publikuara për grup mosha të tjera. Gjithashtu problemi kryesor ose problemi më i madh që kemi aktualisht me TikTok-un është gjuha vunës, pjesa bullizimit që fatkeqësisht çdo ditë dëpërshtohet dhe me sa kuptojmë kjo kompani nuk ka filtrat e duhura për t'i zhdukur këto video. Megjithse mund të hiqet nga akaunti i cili e ka publikuar, shohim që videot e ndryshme bëhen virale dhe ndikojnë shëndetin mendor shumë qytetarëve, sidomos të minorenve ku bullizimi është realisht shumë i frikshëm. E qartë, në këtë rast Besmir, a mund të kontrollohet nga shtetet ose vetë nga Bashkimi Evropian përgjithësi apo është vështirë i kontrollueshëm si aplikacion? Vështirësia qëndron, sepse monitorimi një platforme që ka disa miliarda usera kuptohet që ka problematikat e veta. Por nga ana tjetër, dhe institucionet nuk po bëjnë punën siç duhet, sepse kemi shumë llogari, shumë persona, të cilet duke përdorur rrjetin e TikTok-ut bën thirrje për akte terroriste, organizojnë shpërdarje të lëndëve narkotike, organizojnë trafikim të qenieve njerëzore, po ta marrim me rastin e Shqipërisë, kishim video dhe thirrje për kalim të paligjshëm nga Franca drejt Anglisë dhe ato video vazhdonin të ishin, persona të ndryshëm komentonin, nga ana tjetër kemi thirrje për dhunë ose bullizim të qytetarëve të ndryshme dhe të miturve dhe për të qenë sinqert nuk kam parë në një deklarat policie si në Kosovë gjithashtu dhe në shtetin dhe në Shqipëri për arrestim ose marrë masash ndaj këtyre personave, duke qenë se një pjesë e tyre komunikimet i mbajnë dhe ose i publikojnë dhe nga shtetet tjera, por gjithmonë ka një rrugë zgjidhje, pra mund të dërgohen letër porosi ndaj këtyre shteteve ku këto individ jetojnë dhe të merren masa, pra duhet të bëhen disa shembuj, jo thjesht nga keqpërdorimi i dhënave që mund ta bëjnë TikTok, por minimalisht nga keqpërdorimi që userat shqiptar po i bëjnë TikTok-ut. Pra institucionet shqiptare, kosovare dhe shteteve tjera duhet të raportojnë pranë TikTok-ut dhe këto llogari të mbyllen dhe këto persona mos kenë drejt të jenë aktiv, sepse mund të shikojmë video ku pjesëmarrja live shkon deri në 30, 40, 50 mijë veta dhe në këto video bëhet thirrje ose bullizohen persona, ose kemi një fjalor të papërshtatshëm, ose kemi kërcënime, ose kemi deri aty dhe thirrje për kryerje të veprave terroriste. E qartë, së fundmi, siç e përmend edhe ti Besmir, në Shqipëri, por edhe në Kosovë, kemi bërë ballë me këso lloj video të cilat kanë qenë të thirrje për urrejtje, por gjithashtu edhe për friksim edhe kërcim të turmave të mëdha. Kemi parë edhe këtë së fundmi, nuk dëshirojmë të japim marketing mirë, po përveç policisë që duhet ta bëj punën e tyre. Si mund të ndalin këto video edhe në TikTok? Si shkon kjo procedura që të ndalin këto video në TikTok edhe të mos bëhen pjesë, sepse siç e përmendë, pastaj po marrin edhe shikueshmëri shumë të madhe dhe po shpërndahen shumë shpejt në rrjetet sociale? Normalisht kjo funksionon me anë të raportimit, pra përdoruesit e tjerë këto video mund të raportojnë tek TikTok-u dhe TikTok-u pas verifikimit bën largimin e tyre nga kjo platformë. Por nga ana tjetër kuptohet që edhe nëse largohet ajo video është bërë virale dhe janë llogari të tjera të cilat e shpërndajnë dhe vazhdojnë ta shpërndajnë këtë video. Problematika kryesore është tek pjesa e live-eve, ku
Personat bëjnë thirrje për vepra kriminale etj. Në live ku kemi me 10 mijëra persona dhe në shumë raste këto video nuk regjistrohen, pra nuk vazhdojnë të jenë pjesë e platformës TikTok. Në rastin e fjalë të cilin fatkeqësisht e vazhdon, ajo video ishte bërë virale, ishte postuar dhe nga llogaritë të tjera, por kemi edhe raste kur nuk publikohen, është e vështirë që qytetarët të raportojnë këto llogari dhe këto video. Janë institucione shtetërore ose dhe organizma jo qeveritar të cilat merren me për të merren me ruajtjen e le të themi minorenve ose grup moshave të caktuar ose personave të caktuar që duhet të krijojnë kontakte dhe marrëdhënie me to platforma, qoftë TikToku, Instagrami, Facebooku, YouTube-i etj. Dhe të marrin masa për largimin e këtyre materialeve nga interneti, sepse nuk është çështja thjesht ajo çfarë një X person i cili mund të jetë dhe me probleme mendore thotë. Çështja është nga këto 30.000 persona të cilët janë në një live ose nga këto qindra mijëra dhe miliona persona të cilët e shikojnë këtë video, sa do ndikojnë nga kjo video dhe mund të kryejnë vepra, akte, veprime të cilat personi që i thotë mund t'i thotë thjesht për të dukur cool dhe për të rritur shikueshmërinë, por nga ana tjetër kemi adoleshent të cilët mund të ndikohen nga këto fjalë dhe mund të kryejnë vepra të jashtëligjshme, që nga përdorimi i drogës deri tek akte terroriste. Qartë. Po në këtë rast, Besmir, sepse e dim që si Facebooku, si platforma pra dhe aplikacione, rrjeteve sociale, Facebook, Instagram, YouTube, të gjitha kanë politika me të vërtet të ashpra sa i përket edhe pamjeve, por edhe lajmeve të rreme. Në këtë rast, TikToku, a duhet të mbyllet pasi që është vështirë i menaxhueshëm, sepse nuk mund të pritet që secila video edhe siç e përmend dhe dhe ato live-at jam fështirë të raportuan sepse ato shduken, mirë po, bëjnë thirje ndoshta për urrejtje, gjitha të këqia tjera, mirë po në këtë ras, a duhet lejohet të egzistoj pra një aplikacion i tili cili nuk është leti kontrolushëm? Tani këtu kemi, këtu është edhe një çështje gjithashtu problematike, sepse kemi një përplasje me sa çfarë po ndodh drejtat e njeriu, se jo të gjithë personat të cilët janë në TikTok e keq përdorin ose e përdorin për arsye kriminale, pra kemi edhe persona të cilët e përdorin për fan, le të themi për qejf, kemi persona të cilat e përdorin për biznes. Kuptohet që mbyllja nuk është zgjedhja, por vendosja ca rregullave shumë të forta, sikur se Bashkimi Evropian e Gjobiti, gjithashtu dhe shtetet e tjera në veçantë, jo thjesht në nivel Bashkimit Evropian, duhet një farë mënyre të marrin masa dhe të shtrëngojnë kërkesën e llogarisë ndaj kësaj kompanie. Pra, nuk është që TikToku është problem në shtetin e Kosovës, TikToku është problem dhe në Amerikë dhe në Bashkimin Evropian dhe po bëhen goxha vite që diskutohet që kjo platformë të mbyllet, pra të hiqet nga... Kur themi të mbyllet, nuk mund të mbyllesh TikToku, pra e që mund të bësh është të marrësh një vendim ku Play Store ose Apple Store të heqin nga storet e tyre dhe të bëhet thirrje qytetarëve që mos të përdorin, sepse nga ana tjetër është pothuajse pa mundur të blokohet, sepse gjithmonë në teknologji ka mënyra alternative për aksesimin e gjërave të cilat janë të blokuara. Pra, mund të dhe nga Kosova mund të përdoret një VPN, një proxy, i cili mund të hapë përsëri TikTokun. Por ajo që na tokën është ndërgjithësojmë dhe qytetarët për rrezikshmërinë që ka përdorimi i kësaj platforme dhe platformave të tjera të ngjashme. Pra, ne nuk e dimë se si dhanat tona po menaxhohen. Nga ana tjetër shikojmë që hate speech, pra thirrjet për dhunë, bullizimi, urrejtja është një nivel jashtëzakonisht shumë të lartë, sikur nuk ka qenë asnjëherë në asnjë lloj platforme, dhe minimalisht fëmijët tan, adoleshentët, duhet të ndërgjegjësojmë dhe duhet të mundohemi që mos të jenë pjesë e kësaj platforme dhe këtyre edhe platformave të ngjashme, sikur se është TikToku. E qartë, Besmir, përderisa jemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe ne edhe pse përfunduam gjithë këtë bisedë, po ta jap edhe ty lajmin bashkë me shikuesit të cilët po na ndjekin, sepse është e konfirmuar pra për ATV-n që nga zëdhënësi policisë në Mitrovicë, pra Avni Zahiti, i cili ka treguar se personi i cili mbrëm ka kërcënuar në TikTok, të cilën edhe sapo e diskutuam ne, se do hedh bomë në xhaminë e madhe të qytetit, është marr në stacionin e qytetit të policisë, pra dhe është duke u marr në pyetje deri po presim pra vendimin e gjykatës. Kështu që fatmirësisht policia jonë është treguar me të vërtetë vigjilente dhe është marrë me njëherë me këtë situatë. Kështu që kjo është një lajm i mirë. Vazhdojnë aksionet e mrekullueshme të policisë të Kosovës. Faleminderit Besmir shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë gjitha informacionet të cilat i ndave me ne. Ishte kënaqësi. E shikues të nderuar, ne tani po vazhdojmë edhe me një lidhje tjetër të drejtë për drejtë nga terreni ku 5 ditë pas ngjarjeve në banjë